Ja, mirë se njofta. Kur më kam pas qejf si rob. Personin që po ha. Yes! Nuk po pres qytet e çunat më qetën Po kish tamam, shkuar aty jo na, vetën. zanim dhe që. Mos është dhe tani dy, më. Jo me tenin, me lale. Mundet, e, dy jo, po. E qas ju lejshin me hangër senet e sponsorave? Jo. Ja. Fillimi ka qenë shumë i vështirë. Fillimi ka qenë. Në rëndë të rjake. Shaje të folë, be. Po. Thash se dia do përballon. Aty, a pesa ishte në shkëm qenë, aty, aty morëm Na për lanë po, pa shkëm bukë. qenë 82 Dy kilo. javë qashtu, a? Dy javë ashtu derisa i thash Agalleshës. A doni shfaqje i thash, unë pa bukë s'bëj do gjë. Pas ki e pa sho zotë, t'ja besoj boll. Kemi vujt shumë fillim. Tri fije pasul. Tani Kur o ardhi liri, Do bësh vrapë? ja jo, ka po ndal pi cigare, po ka ardhi liri ne ishim kështu më. Pom, i ka myti liri. I ka kap. I liri. Edhe së marrë, ne ishim këtu.